afogar alla gjemë dhe një të. Kryetari Partisë Demokratike i ka mbajtur disa takime në Shkodër. Lulzim Basha fillimisht u takua me tregtarët ku ju ka kërkuar të marrin pjesë në protestën e 16 shkurtit. Më pas ai bashkëbisedoi me një grup studentësh dhe ju tha se me të marrë pushtetin vendimi i parë do të jetë anulimi i ligjit të arsimit të lartë. Kur ky ligj kaloi, ne e kundërshtuam parlament. Ne e konsiderojmë këtë ligj rrënjën e të keqes që ka zaptuar universitetet. Thellohet politika e vetme e Edi Ramës. Merri shumicës, jepi pakicës. Vjedhja bëhet dhe më e dhimshme. Çmimi që familjet shqiptare paguajnë për çuar fëmijët e tyre në universitet është më i larti në Europë. Cilësia është më e dobta në Europë nga më të dobtat në botë. Anullimi i ligjit për arsimin e lartë do të jetë akti i parë që qeveria e Partisë Demokratike do të ndërmarrë. Po qeveria sot përmes ministres të shtetit Elisa Spiropali ka akuzuar me emra opozitarët që si pasaj nxitin të rinjtë të bllokojnë mësimin në universitete. Arsyeja pse dal sot është shqetësimi për pengmarrjen e fakultetit drejtësisë dhe ndonjë fakulteti tjetër. Ajo që ka mbetur nga protesta është një karikaturë e protestës me angazhimin e drejtë për drejtë të Partisë Demokratike, LSI-së dhe vetë Sali Berishës, i cili është i angazhuar me gjithsej, së bashku me disa segmente brënda universitetit, vogla. Kjo është një shfaqje ekstreme e brutalitetit të një opozite